Ibrahim Rugova Konya, albini dyti. I treti cili del, s'po besoj. Din që a din, une gjith me albini ku me konë te i des. Për Albin Kurtën, qka moj u me kuptua si kur në une, njëri ma e meqem, njëri me quë Kosovën për para si kur kësë ka. Tjetë që vejnë qka pos ka kërë kërgjë për tyne. Ata kanë qyë për gjepat veta. S'kan qyë për shtetë kur me shku për para. Nja, e dyta, për veri ka shumë mirë ka punu me kushtetut, me leqë, e ta shtip se përja mund anën Sërbis Evropa, pas pari, që dajmë ata në ten qkelim, jemi kohë në Shqiptarët, pe vakt li jemi kohë në qkelim. Qështë nga ka dalë gjuhin pak, për e ta meqëm që janë si kur Albini, nuk pe lonë më shku për parë, mas parë për që ditë me këta tëndë, Lë dëkëja, për dëkëja, ne e nëjë në vend për shënë që të ata që shonë edhe këti kënë, në vend me limua me jesë për para me ta, të shtinë mrapa. Dhe që Albini si Albet, brave qëfti qëto. A përmenon që e ka pështirë? A përmenon që e ka pështirë? Pështirë ka punën po, a që s'pë tërhiqit me veno, me më tërhiq, tërhësh për atjetë, da muri atë, që të hiqit bje flamurë, ra Kosova krejtë. Për do të menguë pak, se s'po që Amerika që këmë për në banë, për do të menguë pak, gjithë sa konë mirë me banë, kemi banë herë, po kryet kjo punë. Po ma shë që ka thëna e të fërti, të rejës le me kajtë. Për do të menguë apet, për do të më këtyë prak, që me banë. Vesh për Albini njëmë, veç Albini për Albini, s'ka atë, për ta jëmë gjithë. S'ka, njeri meqën, njeri Ska të sa, te i qitasht në qeverisht në karë ma mirë njëri. Ma i meqëm, me i kuptu gjonët, me ka krejtë. Albini se kësha hjek edhe 10 vjetë hisë. Ska me pas tjetë? Hisë, ska se veç aj për koqit e tavër. Edhe ata hasmi tonë për thujnë, ti shkon këta tjertë më ka lajkë shta bu. Po kjo ka ka kërkëfortë. Qashtu është, qashtu du të begonë. Ja për dhe i në Amerika, për Amerika bashkë qasidon, qasidon, këngullësa. Albin Kurti është lideri i Balkanit, për netë Macedoni Shqiparët edhe për Kosovarët, si për Malitëzi, si për kretë Shqiparët, Balkanit është, ajo është lideri jonë. Edhe duhem i gjithë, edhe Macedonia e kretë e tonë. Mendoj se është njeri cili e kuptan politikën kështu globale, rajonale edhe Mendoj se ka kapacitet të thjeqe edhe Kosovën edhe në barë Shqiptarë. Mendoj se është zëvendësue si Rugovës. Albini është njëri i mirë, po punën drejt, po punën mirë. Kështë qeveri e shpresës bashkë me vjusën, a kemi thonë që shdo, shpresat dhe se fundit, po presëm tash. A tha i meqëm? I meqëm... është njëri i shkollum, njëri i intelektual. Këtë atë fjallë, është njëri i shkollum, shkolla e bënd vetë. Po, asëm, po, të shkollum, që shtu jo. Se këna pasë, se këtë shkollon me rogovën se prezim asë një. Na që ashtu me duaj, mendimi i unë ashtë. Pak në shta dhe pjesë një në karë rekot, në shtas... Në shë në karë rekot, heqë vëllë po që ashtu. Albin Kurti për të kalë dhe, është njëri mirë, është njëri rajal, korrekt. Edhe me ndonë për këtë popër. Bo më një hujë, nuk thujë gali, kanë thonë të në, pa i pasë dhe hujë se një hujë se ma. Edhe këj vetën, bo po më një hujë, o të që ka më. Për ja përdin ka pak ljetat, për nështë e zhola për qenë që temi. Po ka me që ka mu bo mirë. Ajë mirë të e sësë, s'ka po këtë të tuti, mëse ka rrë, këtë dhe shka besoj që e sjellë se këtë ja u ka hikë një farë korupcionin e faqë, faqë e zërë që ja ka bëtë atë parë dhe dinë ata. Këtë për mënyrë për këtë po për dhe zhola, jetë zhëtë i shmetën,